Nuk është se mundesh me Kosova është vendi vogël, tregu është, nuk është se e kemi një treg shumë të madhe dhe ti mundesh me u përcaktu në filme në teatr. Ajo që e kam thonë unë gjithmonë është se teatri më ka ndihmu me u bosh edhe, edhe aktore e filmit. Dhe të, na nuk e kemi të ndame, sepse në shkollë ne imsojmë nuk... Në fakt, unë kur kom studiu, na kemi mësu më shumë e qenë aktor të teatrit, se sa të filmit. Po pastaj ofertat e para tim e mëson edhe punën në film. Po teatri më ka ndihmu me qenë shumë më e mirë në film, do të thotë, sepse filmi bëhet shpejt, përderisa teatrit i vynë, një shfaqje teatrit i vynë deri në 2 muaj për me u realizu deri në premier, i ke prova intenzive për çdo ditë, ka 7-8 orë në ditë, ndonjëherë eskalojmë edhe 2-13 orë, mbesim, harrojmë kur kemi hije, kur po dalim prej teatrit. Unë ndjej mirë vetën në të dyja. Filmi e ka të mirën sepse në film mbetesh për gjithmonë, do të thotë. Edhe mundesh me e pa vetën. Në teatr, kjo është mangësia se ti kur nuk e sheh vetën. Edhe pse gjirohen shfaqjet, nuk është e njëjta, nuk është e njëjta gjë, do të thotë. Biles, unë nuk du me i pa shfaqjet e gjirume, veç kur shfaqjet e gjirume i shoh veç kur shuhet shfaqja, nuk luhet ma dhe mandi duhet me rikthy shfaqjen edhe duhet me e pa për mos me haru kur gjë, me pa krejtë se qka kemi bo.